låta mig så röra baby. Det låter när baskan är den här baskan. Låten är bara mig så då. Det är vi baskan är den här. Bashkëshorët e kanë ndruar jetë për një vitin nga kanceri. Është një moment që më del para syve. Gjithë kohës. Mendonte si të dalësh ti. Ti nuk i arrin dot gjërat vetë. Shtëpia përveç se nuk është e imja, mund të shihet, është komplet e shkatruar, ka lagështi shumë. Rënja e smundjes sim është ftohje, dhe në momentin që unë kam lagështi, shkatrohem, për më tepër që dhe fëmia, duke qënë se kjo është smundje trashëgueshme, jemi lutur shumë që Zotit të bëjë më të mirën për ne. Ata ngrenë duart vetë, edhe thonë duam një shtëpi të bukur. Meg, e gëzoshi Meg, është e juja. Hajde, ta shofi mirë, ta shofi mirë, qak. Këtë gjë është më e letë, për mua është më e letë, sepse më hoqë një barë shumë e madhe. Fëmijët janë më të qetë në shkollë, janë më të përqëndruar, janë më social. Ka patur dhe njerëz që për shkak të misionit na kanë kontaktuar, na kanë kërkuar në format ndryshme, na kanë ndihmuar. Më kanë kontaktuar edhe thjesht për të thënë një fjalë të mirë, gjë që ndihmon shumë. Dojmë gjithmonë mirë njohëse, janë gjithmonë edhe në lutjet e mija, edhe fëmijët, asnjëherë, asnjë moment, nuk e harrojmë, edhe nëse ke përkrahje tjetër, edhe nëse je në çift, nuk është e thjeshtë arrijet një shtëpi sot, dhe kjo është një dhurat e paçmushme. Falënderimet janë për të gjithë ata që e kanë nisur si program, për këdo që është bërë shkak, dhe pasaj për gjithë ata që kanë kontribuar. Unë prekem sërë që e mendoj, është mirë kur shikon që nuk ka humbur mirësia tek njerëzit, edhe ka akoma shpresë për gjithë. është mrekulli.